Kena ardhë te lagjja 6, te pallati numër 2 mos gabohem është ky. Edhe në mund hyrje të pallatit, hajde pak, afro. Afro ndoshta me po horror, a s'ki për s'kena horror, Zoti i rujt këtë pallatit. Shifni se si është gjendja aktuale e korrentit, ndërkohë që elektriki sillet në anë të bën punë nëpër Kukës, gjë me të fejt kabla ne, të fejt kabla te lagjja 3, do me thonë ta hek korrentin pej toke të e qitë në ajër, se Enveri e ka fejt në toke, ku bo njëherë qëtë problem ma herët, këto e hekin pej toke të e qitë në ajër, ndërkohë këtë bota shohin telat mi fejt për toke, mos mi lanë në ajër, moderniteti dhe europianizimi i elektrikit shqiptar i hek pej toke dhe i qet në ajër, edhe nuk vend që tonë që hinë collë familjar shif, me prek këto, Zoti madh gjithë kanë e bon, shifni, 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 këtë linjat, këtë linjat hyrja e pallatit, edhe tjetra, tragjedia tjetër, nuk ka gjonë kjo, hajde me mu, shkem te siguresat. Hajde, hajde. Hajde, dil qëtu pak, dil qëtu. Këtu tash është blloki siguresave të këtë pallatit, që du me kanë super i sigurt, ha? Që sa sigurt i kohë. Që? Me prek qëtu? Qa u gjenë? A e dini ajo? Vën një carrok edhe e hapë, s'na dhe i prek qëto. A e prek qëto? Kjo është Europa e jonë e elektrikit, që janë të bon punë edhe elektriki punë europiane, t'i hek kablat prej toke t'i qitë në ajër, edhe i lonë pallatit në qëtë gjendje. Nuk janë veç ato, kam shumë ankesa për stacione. Dhe, i bë edhe dera këtë. Ti me det, me baskija, shi, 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 që i kanë bo, shife, shife, shi. Me vit, këtu me baskija, pa në thejt baskija, eh, ma baskija, për me mojt gjaket. E, edhe këto vitën, edhe, që, që që është rrej. Që, imagjinoj një që tash, në qarë, në qarë gjendje degradose ndodhet, Zoti ju rujt këtë qëtë pallatin, se.